Ne jemi duke përgatitur një rezolut për kuvendin e Shqipërisë dhe unë do të shkoj personalisht në Strasburg në rastin më të parë, shpresoj në shtator, për t'ju drejtuar Këshillit të Evropës për një fakt i cili bëhet gjithmonë më shqetësues në këndvështrimin tim dhe në këndvështrimin tonë, që është pabazueshmëria totale e raportit Dick Martit, si dhe influenca ruse mbi këtë prall të një shtëpie të verdhë dhe të trafikut të organeve, duke pas parasysh që akuza e trafikut të organeve është një akuzë e përsëritur edhe në kontekste të tjera nga ana e propagandës ruse, duke pas parasysh që edhe në Këshillin e Sigurimit Rusia ka goditur përsëri me një fjalim të ambasadorit saj duke u kthyer tek trafiku i organeve dhe duke pas parasysh që në akt akuzën ndaj Shqimtaçit Kadri Veselit, Jakub Krasniqit dhe Recep Selimin, fal, nuk ka as edhe një fakt të lidhur me Dick Martin dhe raportin e ti që ishte shkaku pse u mor gjithë rruga për të shkuar ke gjykata speciale. Për këtë, dikush duhet të hapi veshët në mos të përgjigjet, po të pak të duhet të digjoj. Bota këtë duhet të digjoj. Sponsorat e ati tribunali duhet të digjojnë. A i tribunal është projektuar për t'i dhënë përgjigje akuzave të ngritura nga Dick Martin. Ska asnjë gjë në akt akuzë. Zero. Dhe ne kemi të gjithë të drejtën të besojmë që këtu janë duar aspak dashamirëse me Kosovën, aspak dashamirëse me Shqiptarët që e kanë nxitur këtë raport. Kjo për këtë pjesë. Përsa i përket vizitës tek prindrit e presidentit, besoj që është shumë personale kjo, përveç se edhe respekt për ta komentuar gjatë, marrëdhënia ime me presidentin Thaçi dihet është botërisht e njohur,